Ky është veprimi I policisë ndaj banorit të It's My Home pas dhunës së shkaktuar. Është hapur rasti për veprat penale, stulm dhe kanosje ndaj pjesëmarrësit Angelo të reality show It's My Home. I njëjti goditi një tjetër banore brenda formati që transmetohet në televizionin First Channel. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për rastin ka folur edhe zëvendësja e rajonit të Prishtinës, Flora, e cila lidhur me ngjarje në fjalë pas përfundimit të fazës fillestare të hetimit si dhe intervistimit të disa personave. Policia është udhëzuar nga prokurori shteti që të hapë rast për veprat sulm dhe kanosje, ka thënë Ahmeti. Thank you.